nxehtë. Kadale, kada. Çu, çu, çu. Kce pak tash edhe ti. Jo, me se për të. Da? Hajde! Za, kem ko, kem ko gjithë ditën. Po mirë, mëre 5 minuta. Ti s'kam pa. Ti. Qa po menon? Kam vërej diçka. Kur fiksohesh kështu po mendon. Qa me bë? Proaktiv, truni do të më ka gjithmonë proaktiv. Aktiv, proaktiv. Jo reaktiv, pro. Këta tri fjali di. Ofendim, bullizim, edhe shka thënë? A, akti... Viktimizim. Viktimizim. Shka e bjen shqip? Shkurta! Shka e bjen viktimizimi shqip? Bëma një shembull. E kanë thënë më aq shpesh sa që edhe unë se kuptoj më fjalën viktimizim. Këdhe, kur po fol... Je viktime e diçkaje të rëndë. Unë për vete se akceptoj. Tani këtu, kur dikush mërzitet shumë edhe qanë shumë që dikush i ka bë shumë presion, aty ka rënë viktim. E kupton? Lobi na vin, si, a di na e qeni që shkon i anë. Du me lanë. E si ja shpjegote për banane, si ja. Më vonë, Është lot. të se do të të ndrequ, veçu, ndrequ, Kadale, kadale. Ajde, çu, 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 U çu. qun fitusa! Na, je na, na. Zemër Du hala. I kom pas një Kampion! tjera. Ronaldo! Pa. Ne nan. Ua, me shkurt ta shofer si u fikën që parë sa e kemi. Që po të drill taj? Ku çfarë Së lo? drill është ashtu. Një minut, një minut, po. Pasi ta am gjesin, ju a marrim këtyre veshjet, edhe e bëjmë atë gjëjën tonë. Po na jepni veshjet. A unë, Po, po, Shtatë kur? A verë vetë une? A këtire, une e kitë më klot? na përgatisni nga një veshje që t'ju a marrim. Po. E, që më kanë Kush ta thonë kishte thënë ty lop? A degenerim, a lop, a pena Amerikës. Të na zetat më kanë thonë, keq këto që përshitën, e enjoy që Njëri po humanitar, që njëri humanitar, se ka një mus disa njerëz i ka 700 persona. Po. 700 persona. 700 persona. Komplet të për shtëpia tuja. Se. Na dhe të i boj tjertë. Krat, a mi ke po shikon krat? Krejt muskuj, me flejt, me flejt në për zyre, edhe në fund mu që më thonë, pena Amerikës në për rrugë, e për alkohol më të përfshik që unë kur njesë ku bi alkohol. Vish ta nuk këshyru mu, unë as alkohol, as Moj, cigare. vetëm ta thuajnë Jo, fjalën. ta, ashtu ta më të habit, ta, respekt. ta më të habit. Lus, Ta më të habit. Pe 17 vjetë e shty vllovin tem. Edhe jo veç vllovin tem, krahasim sakrificave që i kom, studentja më e dallume, me sukses 9.44. Jo, jo, jo. I kom 100 pjesëmarrje, Kosovë, Shqipëri, Maqedoni jashtë vendit. Blesasa e di se dhe nëna vetë u kon zertë unë në zyre. So njëri unë i kom shpërndaj, kom ndimu a rregullimin e banjove, a pak ushqimore. Dy tonën e kemi një prej këngëtarëve që ka çu ndihma vazhdimisht që të kallzova. Ka dhe shumë njerëz tjerë domethënë që na kanë ndihmu pa ndërpre. E mu çu, më thonën, e degenerume, e më thonën pena, Është turp. e më thonën Po s'u ka kallzu kjo mu këtu sana. Është turp.